Gjelemi tek fushata, në fakt. Pa tjetër, do t'jemi tani me doktor, me profesor doktor Petrit Barën, a i është i 16 në listën e LSI-s në Kryeqytet, zonjë zotin, një kardiolog i njohur, është mban dhe titullin mjeshtri i madh, pra, për punën e tij si mjek, por tani më do t'jap një kontribut edhe në politikë. Apo jo, doktor? Mirëmëngjes. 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 Faleminderit. Një detyrë ndryshe, një detyrë e re, edhe pse ju keni eksperiencë në fakt në politikë gjithsesi, por që si ka nisur kjo fushatë dhe ky angazhim i ri? Ky angazhim i ri nisi duke menduar që unë kontributin që dhash në arsim dhe shëndetësi, duke që dekan dhe profesor atje në departamentin e mjekësisë, mund të jepsha një kontribut edhe në politikë, duke parë zhvillimin e politikës në mënyrë të rrëmujshme me probleme, dhe unë mendova të pozicionohem në një program ku mendova që është një program me i realizuar, me i mirë, që përputhet dhe me fushën që unë kam pasur. Që e ke fjallin për programin e Lëvizjes Socialiste për integrim? Programin e Lëvizjes Socialiste për integrim. Një program masiv, një program me entuziazm, që fletë për shëndetësinë, për problemet sociale, për shpopullimin e popullatës, për krijimin e kushteve në vendin tonë, për një shërbim më të mirë shëndetësor, për një universitet cilësor, i cili nuk u bë në 8 vjet të shkura, dhe në fund fundit një program shumë i sakt, me kërkesa konkrete dhe me një zbatim të mundshëm të tyre, dhe nuk pash në një program nga Partia Socialiste, që t'i ishte i shpalur, dhe deri më sot nuk kam dëgjuar që të referohet një program çfarë s'është bërë dhe çfarë duhet bërë, çfarë projekte është ka për zhvillimin e arsimit, për shpopullimin. Vetëm intimidime dhe thënia që rruga e mbarë ju qoftë, le të vi Bangladesh, le të vi këtu, këtu, etjera, etjera. Qoftë edhe këto çrregullimet në kupolën e aviacionit që ndodhen tani, ikin këta, nuk kanë një strategji të zëvendësohen me njerëzit tanë, sepse mund të bjerë dhe një rufe atje të vriten sa njerëz dhe ti du të kesh zëvendësimin e tyre. Pamarsisht nga politika, sa është një strategji ushtarake që njerëzit lëvizin e tjera tjera. Pra nuk shoh një program për zgjidhjen e një problemi nga këta, vetëm intimidimin e njerëzve, largimin e njerëzve, le të hikin rruga e mbarë dhe sot thotë qeveria rrugë e mbarë, dhe nuk ka një program për zhvillimin dhe për qëndrimin e njerëzve këtu, të paktën këtë strategjinë arshme. Kjo më bëri që unë të zgjedhë LSI-n si një forcë aktive e cila po punon për këto zgjidhje. Njëkohësisht unë kam qenë edhe ke PS-ja dhe ka pas një zhvillim tjetër, për PS-ja u kthye në një rilindje, dhe rilindjen tani nuk po e zënë me gojë sepse programi rilindjes është i dështuar. Nuk thonë më rilindja, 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 njëherë lanë PS-n, pas e rilindjen. Vetëm ndryshojnë ngjyrat e këtyre, kurse zhvillim dhe program unë nuk kam parë. Dhe kjo më detyroi dhe pranova që të shkoj dhe mendoj që mund të jap një kontribut në fushën e arsimit. Doktor, duke parë edhe këto pamje gjatë fushatës suaj elektorale, pra takime me njerëz, ju shikoni, janë shumë njerëz aty referotu. Dhe duhet të thënë që Lëvizja Socialiste për Integrim, qoftë nga zonja Kryemadhi, kemi parë një lloj shpërfillje të respektimit të masave të pandemisë, Covidit. Ju jeni vetë mjekës, si gjykoni? Shpërfillja e masave të kësaj është në masë, me sa shofun, nga të gjithë. Jo, naturisht, po me që po formalitet bëhet nga gjitha partitë, dhe kjo nuk është një emision që ata e kanë qëllim për shpërfillin e kësaj, është mungesë i kujdesjes dhe i njerëzve dhe i këtyre, me të cilën nuk janë dakord, duhet të mbahen masat, të bëhet zhvillimi, të ruhen kushtet higjeno-sanitare, jo vetëm në fushat, po ata do të jenë një faktor i jetës, sepse hiku kjo epidemi, vjen epidemia tjetër. Pra higjena sociale është një kusht që duhet punohet për gjithë qytetarët, larja e duarve, higjena personale, vendosja e maskave, edhe kur t'hiqet periudhën e maska, nuk do qëndrosh kërshit smurve, sepse ka spërkla, ka grip tjetër, ka... Po mësuam shumë gjëra, në fakt, me këtë pandemi. Ka shumë të tila. Më shumë se zhdeshëm, po. Pra, kjo bëri... Pandemia bëri një disiplinim të njerëzve në kushtet sociale të tyra, pasi dhe propaganda shëndetësore ka qenë shumë e pakët në këtë fush, programimi dhe strategjia shëndetësisë shqiptare u gjende pa përgatitur, qoftë me ambientet, qoftë me personelin, ngrihen ambiente dhe spitale, kur ka spitalet të tjera, edhe shtretrit nuk ishin funksional, pra ishin ineficient si pas mjës. Pa ju jeni të pak nashur me mënyrën se si është menadxuar. Pandemia dhe për e flisni këtë nga pozicioni i mjeku me shumë përboj. Po të e ty pyesja, e dëgjoa dje, kryeministrin të është e që të haroni se ata tjere do të mund të sjellin vaksinat
Si që solën dhe do atë qëmë në derin fund. Pra, e përsërit disa herë të... Duaj një qëndrim për jush. Më pëlqen kjo pytje, të falenderoj, se i këshën me në të thosha me indicje. Pra, nuk më pëlqen që shdo kryeministër i Shqipëris edhe një vëndit tjetër që të thoshtë harrojeni se për të kim ne ju do vdisni, harrojeni se merë një vaksina për sjemi ne, harrojeni se s'kejnë një tampone për sjemi ne. Ky është qëndrimi që kryeministri pëmban? Që pëmban, pra ky është një qëndrim shumë revanshist për mua. Një qëndrim shumë i gabuar, që i bën një presion njerëzve, që për sjemi ne ju do vdisi, për sjemi ne ata. Ne po kërkojmë një dinamik, një lëvizje, një zhvillim, dhe kërkojmë një ndryshim. Arsye ndryshimit mua më inicioj që të futem me njëherë këtu. Jo arsye tjetër. Pra duhet të ketë një ndryshim, sepse ky intimidim, ky presion që u bëhet njerëzve, qoftë edhe fushatë elektorale, shef njerëz fshihen, bëjnë, se na hiqin nga puna, na bëjnë, njerëzit duhet të jenë të hapur, të votojnë atë këtë duan, mos të kenë presione, jo janë punësuar në bashki, dhjetra, mi, qindra, për t'i marë për fushatën, pastaj i largojnë, tjerëve presione, tjera, tjera. Pra, kjo hyrje është shumë e keqe për qeverisjen aktuale, e cila duhet kishte një frym tjetër, një frym autokritike për ato që s'ka bërë, një angazhim për të bërë ato që duhen, edhe defektet e veta ti korrigjoj, aq sa munden këtë periudhë që ishte, dhe të lehen detyra për të ardhmen, por nuk ka një frym të tillë, nuk ka. Vetëm t'i shikojnë vaksinat, t'i shikojnë palatet që zbëhen, që gjitha janë bërë jashtë programit, janë bërë stazi, themin e të mjekësis, grupuar, vetëm për të bërë disa fotografi, disa një propagandë bajate, për të thënë, jo, bërë, qoj një qelës atje, një qelës atje, si kur kryeministri është magazinier, a i duhet t'japi direktiven, të zhvilloj këto, dhe të ketë një pozicion tjetër për popullin, sepse populli do t'a tregoj me votën e 25 prillit, vendit gjithsej cilit. Si ka qenë qasja ndaj elektoratit gjatë kësaj periudhe, doktor? Sepse është një fushatë, kemi thënë, pak më ndryshe. Unë të them të drejtën, jam i befasuar nga fryma pozitive që pritet LSI-a, Monika, në të gjitha vendet, se në fund të funit, merë angazhime konkrete me një thjeshtësi të mirë, të madhe, në mundësit që ka. Dhe në fund ishte vetëmja grua që udhëheq politikën shqiptare dhe do të ketë një vlerësim dhe një pozicion tjetër edhe nga forcat që e rrethojnë. Jo vetëm sulme e tjera tjera. Të gjitha partitë luftojnë për një zhvillim Shqipëri dhe do të luftojnë. Dhe do të ketë dhe një korelacion, një unitet me styre për zhvillimin e kombit, duke luftuar veset dhe ato të tjerat. Po, PS-ja fillon dhe mbaron me intimidime, me fjalira, me sulme, me pralla, sikur luhet teatër, dhe unë nuk kam gjuar në si tribun që ai thotë, ne do regulojmë këte, do bëjmë atë. Do bëjmë avione, programe, strategjira, shekullore, të cilat popullit në situatën ekonomike, në bizneset që ka, në shpopullimin e popullit, në universitete, cilësia, shkenca, gjitha këto, janë të lëna në mes të rrugëve. 8 vjetëshin që pati kjo qeverisja do të raportoj sukseset e veta. Ndjet një farëzgënjimi pra nga ana juaj, ka shikë këtyre 8 vjetëve, po doja të jepja juve një shansë, sepse da ta e bëjmë preflasi për kundështarët, si kundërri, pa tjetër, por doja të jepja një shansë të prisin pak për qarë ju do të zotoheshit para votuaz dhe tuaj që në ndjekin sot për të bërë në 4 vitet e arshme si një mjek në kuvendin e Shqipërisë. Unë njerë përshëndes njësin 8 ku jam kandidat, një njësi e lënë jashtë standartit. Unë kërkoj personel shëndetësor në një zonë ku janë 80.000 veta ose 70.000 afërsisht. Nuk ka asë qendra shëndetësore të programuara, asë ambulancë rajonale. Atje është një zonë informale ku janë shembur palatet, vazhdojnë të shemben, nuk janë paguar, ka munges rrugësh, kushtet sociale janë mizerabël. Pra, është një fshat që nuk di me kë fshat Shqipërisë në periferi mund të krahasoj. Pra, unë angazhohem që në projektin tim të zhvillojmë këtë zonë, të luftojmë për shlyrjen e detyrimit të tyre dhe pastaj urbanizimin e zonave. Jo nxirren njerëzit në rrugë, kanë punuar në emigracion nga një 10 vjet, 20 vjet, kanë bërë një shtëpi, ushqemet, as shpërblim, as program, as gjë. Pra, qeverisja dhe programi i arshëm do luftojmë që të jetë. Atje do bëhet urbanizim, do shpopullohet ku është e nevojshme që bëhet ndërtime, për ama të paguhen, të sqarohen, të informohen dhe njerëzit të jenë të qartë për problemet e tyre. Një nga detyrat që mendojnë këtë zonë është domosdoshmëri.
krijimi i objekteve social-kulturore. Qartë, pra urbanizimi i qendrës, po pa... Pa ato skenët, po thoni juve, ku mundi një jetë u shkatrohet me buldozer. Shkon atje, i njofton, shkatrohen me ato, me një dhunë, me përplasje, me gjëra, që njerëzit duhet sharohet, se gjithë kushe kupton se u kam biseduar me ata. Që të nas sharojmë, të bëhet urbanizimi, të bëhet sharimi, të paguemi si pas regullave, dhe njerëzit të marrën rrugën e të zgjidhin problemet e tyre, jo duke i futur kështu. Objekte sociale shëndetësore, atje që të marrosh një punë, duhet vish ke farmacia 10 këtë në qendër, se ku është një qendër, dhe atje s'ka as kusht. Pra duhet klinika të keni fjallën? Klinikë mjekësore, ambulancë, ka pasur në për zonat e thella, zonat informale që i gjetën të pa përkaditura, sepse emigracioni mjekve, i personeli shëndetësor, infirmierët e mija që kam baruar, ku kam qenë u dekan, 5.000 janë në Gjermani, që punojnë, bëhen, ato kanë marrë një investim nga populli janë për 5 vjeç. As problem, as dëvënsim. Pra këto duhet të jenë të programuar edhe me një strategji të qartë, sepse kushtet janë, mundësit janë. Ne kemi shkuar mbrapa, nuk është kemi hedhur në hap para në këto fusha. Qartë. Mirë, doktor profesor Petrit Bara, pra me ne, si njëri ndër kandidatët e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Kryeqytet, të urojmë sukses, doktor. Faleminderit. Faleminderit, doktor. Ju falenderoj për mundësi që më dhatë. Faleminderit.